Dal rezultatet ishte 5 prillit, LSI-a 6155 vota, 5.19%, Alianca PD anë 23478, 21.69%, Partia Socialiste 52293, 50.14%. Po. Projekcion për 14 maj, ne kemi quajtur projekcion, por në fakt është thjesht një bashkim vota, është referuar nga zgjedhjet e fundit, 49633 vota bashk fitojmë dhe 52293 vota Partia Socialiste. Okej, Iglicara. Një kandidat që brenda zgjedhjes ka mjaft konsensus, në fakt në të dyja pjesët e asaj që mund të quajmë sot opozita. Ti quajmë palë, ti quajmë pjesë, bëjmë marrëveshje fjalës si doni ju. Ndoshta kjo është edhe arsye që Alibeja edhe mbështetësit e tij nuk prezantuan një kandidat në Durrës, më pas do ju pyes për këtë. Por gjithsesi Durrësi është një nga qytetet ku pritet që gara të jetë shumë e fortë edhe për shkak të diferencës së ngushtë të votave në zgjedhjet e fundit. Si do ta rikuperoni këtë diferencë votash, zoti Cara? Çfarë plani keni? Atëherë faleminderit. Së pari, me që në insertin tuaj thanë që demokratët janë bashkë në Durrës, më të rast duhet të bëj një falënderim për gjithë demokratët që janë bashkë në këtë betejë të madhe për Durrësin. Ky vendim është as më shumë as më pak shprehje e domosdoshmërisë për një sinergji opozitare që do të japë frutet në 14 maj. Kuptohet që përveç opozitës është edhe opozita politike është ajo qytetare, që si asnjëherë tjetër është bashkë. Nëse do të referohemi numrave që ulat, aty keni dhe një mangësi se kemi dhe parti të vogla opozitare, të cilat ju nuk i keni marrë në konsiderat, të cilat gjithashtu janë bashkuar koalicionit të madh opozitar në Durrës. Pra nuk është ajo diferenciata. Megjithatë, pak rëndësi ka numrat, se mbi gjitha politika nuk është numër, por është dhe frym, është dhe vullnet. Ju thatë që kemi përballë Partinë Socialiste dhe unë duhet këtu t'ju bëj një korrigjim, nëse mundem. Në fakt kam ka vite që jam në politikë dhe këtë radhë ndryshe nga herë të tjera, qytetarët e Durrësit nuk kanë përballë Partinë Socialiste, por një grup BAN do ta quaj që ka marrë peng Partinë Socialiste, por dhe gjithë qytetin në këto 10 vite dhe më shumë 16 vite të darkës. Nuk e kam për demagogji, sinqerisht, por për të thënë të vërtetën. Kam 32 vjet që ndjek politikën e tash, dhe me thënë të drejtën, ju them me bindje absolute që pronarët kolegjit të bashkisë nuk kanë asnjë lidhje me Partinë Socialiste. Pavarësisht mendime të ndryshme që kemi pasur këtë periudhë me njëri tjetrin dhe me Partinë Socialiste, kam respekt për një pjesë të mirë të administratës që punon në institucionet të ndryshme të bashkisë dhe këtu, por që nuk kanë lidhje fare me këtë bandë. Ato sot janë në presionin e kësaj bande, kur faktet janë konkrete, intimidohen, është aktivisti që kam denoncuar i pari, që vepron në gjithë administratën e Durrësit, por dhe kërcënimet përheqin nga puna, intimidimet që i kam bërë dhe herë të tjera. Me gjithë dhe këto nuk i them për të tërguar që beteja për mos optimizëm. Për kundër jam shumë optimist në të garë dhe ju sigurë që qyteti Durrësit të ndryshojë. E them këtë sepse këtë e kam parë në gjithë takimet që kam bërë me qytetarët e mi, me ato që jetoj çdo ditë. Për sa i përket asaj që ju thotë, Cara, kur ju thoni BAN, besoj keni fjalën për element ekstraligjor. Eksakt. Jo, e kam i pari duke filluar që nga zoti Dako. Duke nisur zoti Dako Saku dhe gjithë banda e tij që prej kaq vitesh udhëhej qytetin e Durrësit. Të gjithë tani më dinë që realisht Durrësi nuk ka një kryetar bashkie, por ka një njeri që sillet se pronar i bashkisë Durrësit. Nuk ka një njeri që ka shërbyer qytetit, por ka një njeri që ka shfrytzuar qytetin. E ka vjedhur, e ka rënuar, e ka prekur çdo gjë të tij, ka keq menaxhuar fondet publike dhe ka çuar Durrësin në atë pikë që po votat si ka marr nëse është kështu. Votat si ka marr nëse është kështu, zoti Cara. Atëherë pikërisht me këtë që ju thash me bandën e tij. Duhet kuptojmë edhe diçka tjetër, Eni. Ju më thoni për vota dhe unë kuptoj dhe zoti Hyseni tha që ka një makineri elektorale. Se me shfarë ta masim këtë gjë, ju thoni është katruar qyteti, për ndërkohë kanë marrë shumë mandate socialistë në Durrës. Po, si të shpatë dhe rezultatin në Durrës nuk është ai që ta, sepse në qëse do të kemi opozitën e bashkuar, jemi një diferencë shumë të vogël, 1000 ca vota. Po duke e që, pra nuk është e tjilë. E thash që është ngusht, e thash që është bashkim votash, nuk është një presion e vërtet. Pra nuk është, ka marë, pikërisht duke bërë këtë që ju thash. Ama do të kemi parasysh që ka përdorë të gjithë elementët, duke filluar që nga fondet e rindërtimit. Po të shohim, po të hyjmë në analizë buxhetit, nuk e di sa kohë kam, do të shohësh që të gjithë fondet kanë shkuar pikërisht për të stimuluar të bankë. Botu jap dy shifra
nga bugjeti vitit 2023. 28% shkon për trajtimin e mbetjeve dhe 38% shkon për administratën dhe për fryrën që ka bërë. Që do të thotë 64%, 2/3 e bugjetit, shkojnë pikërisht për mbështetje të këtyre strukturave pa llogaritur fondet e tjera. Pra, e gjithë kjo që me këto dy shifra tregon më së miri se çfarë është bërë qyteti Durrës. Pa llogaritur që të gjitha paratë publike që janë investuar gjithë në një drejtim për të bërë pikërisht atë që thuhet stimulim i njerëzve që janë pranë të dhënave. Të gjithë okay. Zonat e Durrës që janë lënë në arrest, më fal, edhe dy fjalë të them, qytetarët sot janë të pafajsuar pa marshëbim. Duhet diçka për zotin Hyseni. Këto zgjedhje mundohen që t'i kthejnë gjithmonë vetëm në politike. E vërteta është ndryshe. E vërteta është që këto zgjedhje nuk janë politike, mbi të gjitha janë administrative. Dhe po flasim për një njeri, po flasim për zgjedhje të cilat do të menaxhojnë qytetin. Mundohen shpesh ta kthejnë në zgjedhje politike, po unë duhet të këmbgul fort në këtë fakt. Pavarësisht faktit që e gjithë opozita është e bashkuar se asnjëherë tjetër, asnjë forcë politike opozitare nuk është ndarë, pavarësisht se veprojmë me këshillat bashkiak të veçantë, po për sa i përket unitetit për një kandidat, kjo tani më është e qartë. Por ju them që e gjithë kjo garë duhet të fokusohet pikërisht për atë që kush do të menaxhojë qytetin. Në qoftë se qytetarët e Durrësit do të tashojtojnë dhe bitë gjitha do të mendojnë vetëm këtë. Qyteti Durrësit duhet të ndrojë menaxhimin, duhet bëjë ndryshimin e madh. Sepse këtë radhë bëhet fjalë për zgjedhje që do të shkojmë pikërisht për shërbimin ndaj tyre, duke filluar tek infrastruktura, rrugët, gjelbrimi, ndriçimi, pastrimi e më radh. Edhe shkollat, se do t'ju jap një element për shkollat, ne do mfalni. A e dini ju që në Durrës janë 5000 nxënës hapësirë që janë me dy turne akoma? E dini që gjimnazet e Durrësit akoma nuk kanë filluar? Janë 4 breza jeni që nuk marrin edukim, nuk marrin mësim. Shumë gjithë Shqipërinë, se dua të ka me 4 turne në Tiranë. Nuk na çudit kjo gjë. Ndoshta nuk na çudit më e keq, hajde ta diskutojmë, po. Unë kam një pyetje tjetër, dua të qëndroj pak edhe pak te politika, se ndoshta do kemi kohë të flasim për elementet veçantë të programit ose të ku do ta synoni ju fushatën në mënyrë konkrete. Po qëndrojmë pak më globalisht. Pra, edhe një herë, pak a shumë është e njëjta pyetje që i bëra edhe shehajt pak më parë. Pra, dakord, ju denonconi këtë gjë, thoni kanë kryer një banë Durrësi, kanë vjedhur vota, kanë paguar para, kanë indruktuar para me rindërtimin. Si do fitoni atëherë, nëse Megjithse jemi përballë një kryeministri dhe një qeverie dhe një bashkie të cilat po tregon arrogancë. Tu jap edhe një fakt tjetër që ka ndodhur sot në vendim në Këshillin Bashkiak të Durrësit ja marr 39 vendime, ku rregulloria thotë që nuk mund të marrësh më shumë se 13 vendime brenda një dite. 39 vendime që shkojnë pikërisht për të dhënë benefite për qytetarët që mund të përkthehen në votë. Për të treguar. Por unë besoj shumë që të gjitha këto që thash, që parashtrova për sa i përket çfarë bën qeveria dhe bashkia, nuk them thjesht që qytetarët do të votojnë kundër kësaj qeverie për të këqija që ka bërë. Por mbi të gjitha duhet të votojnë pozitivisht ndryshimin për të ardhmen, sepse jam në këtë garë jo thjesht për të evidentuar se çfarë ka bërë keq, kjo bashki, po mbi të gjitha për të parashtruar dhe çfarë ndryshime do të ndodhin me qytetin e Durrësit. Kuptohet që sot nuk është momenti për të thënë se çfarë do të bëj, se nuk kam kohë. Të parashtore, por do tjetë një Durrës komplet ndryshe mas 4 vjetës. Do kemi mundësi edhe gjatë emisionin sot, po ndoshta edhe në ditë në vijim, pa tjetër, zotit Cara, për të marrë me këtë gjë. Okej, okay, atjerë, e të gjuat zotin Cara, janë 2660 vota diferencë në Durrës pa ato partit që thotë zotit Cara, sigurisht. Kemi disa element përveç diskurit politik që bëri Cara, po ka disa element i kja nga skena lefter